Pritet që në orën 20 siç e kemi bërë të ditur kryetari i Partisë Demokratike të zhvillojë një takim me kryesinë e Partisë Demokratike për të konsultuar atje dhe për të votuar në blok listën që zoti Basha ka menduar se do të ishte më e mira për të përballur kundrejt socialistëve në zgjedhjet e 25 prillit. Por ajo që mësojmë paruca nga burimet të sigurta pranë Partisë Demokratike është se Flutura Açka nga shoqëria civile do të jetë kandidat kandidate e Partisë Demokratike në Elbasan. Ndërkohë një emër tjetër i cili gjithashtu vjen surprizë është ai analistit Agron Gjekmarka i cili do të jetë në Lezhë. Pra janë këta dy emra të ri që ne kemi arritur të mësojmë nga burimet tona pranë Partisë Demokratike se do të jenë kandidatë të Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit. Por paruca duke parë listën dhe duke parë dhe emrat që qarkullojnë, mund të themi se mund të kemi surprizë asaj përket listës përfundimtare të kandidatëve për deputet, duke qenë se mund të jenë ish zyrtar apo ish deputet Partisë Demokratike të zgjedhur në 2017, të cilët mund të mos jenë pjesë e listave të vitit 2021 për të zgjedhjeve të 25 prillit, por nga ana tjetër mund të themi që ish kryetar të bashkisë, të cilët hoqën nuk shkuan në zgjedhje në vitin 2019 për 30 qershori, ata gjithashtu pritet të jenë pjesë e listave të sigurta të Partisë Demokratike, pra pjesa jeshile ku pritet që të kandidojnë në disa qarqe. Ndërkohë nga ana tjetër mund të themi që sa i përket Lëvizjes Socialiste për Integrim, ajo i ka publikuar emrat e saj thuajse në të gjithë kandidatët, në të gjithë qarqet. Mund të themi që sa i përket qarkut të Kuksit, është i vetmi qarku të paktën Lëvizja Socialiste për Integrim do të mbështesë kandidatët e listës së Partisë Demokratike, pra aleancës së Partisë Demokratike, pra që Partia Demokratike ka bërë me aleatët e saj. Në fakt janë të rejat më të fundit dhe mbet temi në pritje edhe të pas mbledhjes së kryesisë që do të zhvillohet në Partinë Demokratike për të parë përfundimisht cilat do të jetë emrat që kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha do të dorëzojë në komisionin qendror të zgjedhjeve përpara mesnatës. Osman, faleminderit. Surpriza pra duket se do të ketë deri në moment të fundit.